Ashtu si për shumë zona turistike dhe për thethin, ky është një video i mirë për shkak të situatës së pandemisë. Një gjë e tillë pranohet nga drejtori administratës zonave të mbrojtura Shkodër Agim Darda. Në këtë zonë këtë vit vizitorët janë kryesisht vendas edhe më shumë në fundjava. Duke krahasuar me vitet e kaluar, sigurisht që ka qenë një vit jo i mirë për bujtinat e thethit dhe krejt për natyrën, të cilat nuk arritën që të kenë vizitorët e viteve të kaluara. E dim që vitet e kaluara numri i vizitorëve në thet ka kaluar edhe mbi 100,000 si sezon, por këtë vit mund të themi se vetëm vizitorët kanë qenë kryesisht vetëm për fundjavë ashtu në të dilla, dhe specifik tjetër ka qenë se vizitorët kryesisht kanë qenë vizitorët vendas. Gjatë muajit gusht kanë filluar edhe vizitorët e huaj që të vinë dhe shpresojmë që në VMC të rritet numri i vizitorëve të huaj, sigurisht pa përjashtuar edhe vizitorët vendas. Ndërkohë, specialisti ADZM Shkodër Age Martini flet për qendrën turistike të vizitorëve të thethit. Qendra jonë e vizitorëve faktikisht është e hapun, është i disat i vit, që është e hapun çdo ditë javës, rreth 10 orën ditë, qysh në orën 9 mëngjesi deri në orën 19 ose edhe 20 kur kemi fluks lëvizjesh. Informacioni është i bollshëm, qoftë në aspektin natyror apo kulturor dhe historik të zonës. Ne kemi më shumë se 4 vjet që bëjmë një monitorim të fluksit të turistave, kryesisht sezonin e verës, pasi është edhe numri më i madh i turistave që vizitojnë këtë zonë. Absolutisht pika më vizituar me mjetet kalimi i shtegut Thedh Valbon, por nuk mungojnë edhe pikat e tjera, sidomos për turistat aventurës që bëjnë Majnë e Zercës, Qafën e Pejsë e disa pika tjera. Mos flasim andaj për syrin e Kalte dhe ujvarin e Thethit, që janë dy pikat më të vizitueshme për çdo turist që vjen në Thedh. Gjithsesi, rruga e Thethit pritet të japë një ndihmë të madhe kësaj zone.